Zonja dhe zotrin, do të ndalemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për një çështje e cila me të vërtet ngacmon prej javësh dhe ka sjell tension të madh mes vendeve më të fuqishme të botës, mes Amerikës, Rusisë, Ukrainës, Gjermanisë, Francës, Kinës, pra nuk ka ngelur vend pa u përfshirë në këtë spirale e tensioni. Është një konflikt i mundshëm, një situatë tensionuar në kufirin mes Ukrainës dhe Rusisë. Ukraina në një kraj druhet pushtimit, pasi ka 130.000 trupa ruse në kufi, ka një rajon të pushtuar si Krimea dhe Donbashi, në krajun tjetër rusët ton, se nuk i duam Amerikanët dhe NATO-n në kufirin ton. Për të folur më gjërë mbi këtë temë, mbi interesat e ruse në rajon, për sovranitetin e Ukrainës, dhe se si ky në rast se larg qoftë ka konflikt, se si cilat janë rrathët mbi cilët zgjerohet ky konflikt. Do të kemi zotin Dritan Hoti, studiues i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zoti Hoti, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje dhe kënaqësi si për herë që të jemi bashkë. Zoti Hoti, do doja të ndaleshim spari tek deklarata që ka bërë presidenti amerikan Biden, ku është ndjekur më pas edhe nga vende të tjera se mund të kemi luftë në ditët në vijim në Ukrainë. Gjykoni se do të kemi një luftë në shkallë të gjerë apo thjesht tensione të vogla? Nëse ka konflikt, konflikti, nëse ka një sulm ushtarak të Rusisë mbi Ukrainën, atëre janë dy opsione që prevalojnë, një sulm i përgjithshëm, që do thoshte vendosjen që do të fillonte me bombardimet ajrore mbi Kievin, dhe një sulm i trupave toksor, dhe nëse do të kishim një skenar të tillë, do të thoshte që Rusia do ta pushtonte totalisht Ukrainën dhe do të ishte një skenar tradicional i vjetër, si ai që ka ndodhur në Hungari në vitin 1956 ose në Çekoslovakin 1968, por që duket si i pamundur në kohën tonë, në epokën aktuale, pasi me miliona ukrainë kemi një shkëputje sa i përket lidhjes së internetit, jemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe faktikisht janë gjëra që ndodhin në lidhje të drejtë për drejta shkëputjet e herë pas hershme. Po, zoti Hoti, lidhemi sërish, pra si po e vijonit argumentin? Po, nuk opsioni, skenari më i papërshtatshëm do të ishte një sulm ushtarak frontal i Rusisë nëpërmjet bombardimeve ajrore dhe një sulm toksor. Nga anë Rusisë për vendosjen pushtimin e plot të Ukrainës, nuk mund të ketë pushtime të tilla si Hungarisë 56 apo Çekoslovakisë 68, kushtet konditat aktuale nuk e lejojnë atë, nuk mund të vendosësh me forcën e tankeve apo të avionëve me miliona ukrainas tek të cilët ajo që quhet pigmenti kombëtar, pra dhe si rjedhoi anti-rus ka ardhur duke u ngritur progresivisht, sidomos pas aneksimit të Krimesë. Skenari do të ishte një sulm mbi Kievin me qëllim aneksimin e plot të territoreve rusofone në pjesën lindore të Ukrainës, por dhe në këtë rast do të kishim si rjedho një instalim të NATO-s pra të Shteteve Bashkuara në pjesën e Ukrainës si do të ngjelet, dhe ajo që i druhet më shumë Putini, një rrëthimi strategjik dhe ushtarak nga anë Shteteve Bashkuara, do të realizoj për më tepër një sulm ushtarak, do të përshpejtonte edhe urgjencën nga ana e Finlandës për të bërë sa më shpejt që është e mundur një antare e NATO-s, pra Aleancës Atlantikut Veriut. Zoti Hoti, cilat janë, si thuaç, argumentet që paraqet Rusia dhe sa aktuale i shihni? Nuk e duam NATO-n që të jetë në derën tonë, nuk i duam amerikanët në derën tonë. Ukraina kishte kurs të mirë kur ishte mirë me Rusinë, ne nuk ju vim në Meksik që ju të na vini këtu brenda, dhe pse tensionoheni kur ne kemi probleme, kur ne e çojmë ushtrin ton në kufi? Këto janë argumentet që paraqet Rusia. Si i shihni këto argumente? Argumentet janë si një janë disi mekanizma justifikimi për një sulm ose për të zgjidhur sipas këndvështrimit rus çështjen e Ukrainës. Thelbi i gjës është çështja e Ukrainës. Po të vëmë re, NATO është zgjeruar nga viti 2004-2009, gjatë kësaj periudhe Vladimir Putini ka qenë presidenti i Rusisë dhe nuk ka pas një reakcion ai të fuqishëm nga anë e tij. Por pa pritur në vitin 2021-2022 avancohen këto teza, pra tezat
e dominimit strategjik dhe ushtarak të Evropës nga Amerika dhe rrethimit pra në kufit e Rusis pra të këti vendi nga ana ushtrive të NATO-s. Çështja thelpsore, pra si që thashësh Ukraina, po të kujtohemi, gjatë verës presidenti Rusis ka shkruar një artikull me përmbajtje historike njëse dhe deri diku doktrinore si pas pikpamjeve të ti, ku nëpërmjet të cilit përcillte rëndësin që ka Ukraina për historikisht për sensin, për të shkuarën aktu, për të tashmen dhe për të ardhmen, pra për sensin e historisë së Rusisë. Dhe ku theksoj që Ukraina është pjesë e pandashme e historisë së Rusisë, por Ukraina është me të vërtet piknisja e një lloj pra territori, piknisja i Ukrainës asaj që quhet Rusisë moderne me Kievan Rus, Kievin Rus, që për ta këtë të si da disa beteja që kanë përbër një loj lavdije në të shkuar një historike, por në kotë aktuale kemi pas shvillimin e një identiteti Ukrajinas paralelisht me të, dhe duke mbajtur parasysh që Ukrajina nuk është ka qenë vetëm e dominuar nga Rusia, ka qenë Gjermania e cila ka dominuar pjesë e perandoris austro-ungareze, austriake, ka qenë dhe Rutenia, pra dhe, dhe kanë ekzistuar dy etni, pra një etni e Ukrajinasve që flasin një version të gjuhës që është e përafërt me polonishtën dhe janë të besimit katolik, dhe etnia, pjesa tjetër komuniteti rusofon dhe i besimit ortodoks. Nuk ka qenë aq të thjeshtë saq e paraqet Vladimir Putini, pra në një mënyrë simpliste, sikur Ukraina ka pasur lidhje organike historike me Rusinë dhe duhet ti përkas asaj pasi është në mënyrë pra po e quajmë të qenësishme të lidhur me fatin, pra dhe me sensin e historisë së Rusisë. E qartë. Gjithashtu Putini shkroi edhe diçka tjetër. Në traditën e shtetarëve rus, disi dogmatik, shkroi që Britania e Madhe dhe Franca e kanë inkurajuar Gjermaninë naziste që të shpërthejë një sulm ushtarak kundër Rusisë, po kjo tregon për pikpamjet e tij. E kisha fjalën gjithnjë për Ukrainën. Pra, por Putini shikon një gjë. Një Rusi pa Ukrainën do të ishte një Rusi shtetkom, e fuqishme për sa i përket armatimit dhe asaj dimensionit ushtarak, jo e fuqishme ekonomik, ndërsa një Rusi bashkë me Ukrainën do të ishte sërisht, pra do të vazhdojnë të ishte një Rusi perandorake imperiale, dhe ky është elementi kyç i kësaj krize, e cila ngërthen jo vetëm Rusin dhe fqinë të saj, pra që është rajoni për rreth vendet Baltike, Poloninë, por ngërthen vetë vete dhe sigurinë e Evropës, dhe është ndërlidhur, si që thatë ju, shumë profesionalisht, edhe me mega skemat e zhvillimeve aktuale ndërkombëtare. Zoti Hoti, në Ukrainë kalojnë 70 apo 80% e tubacioneve të gazit apo të naftës që vinë nga Rusia, nga Siberia, cilët furnizojnë më poshtë edhe Europën apo më gjërë. Kemi, si tuash, deri më tani, ajo që parashtrohet edhe nga aktorë të rëndësishëm politik, për shembull dhe të themi Henry Kissinger, parashtron një lloj neutraliteti ala finlandez për Ukrainën. Si e shihni këtë propozim të këtij diplomatit kalibrit botëror? Ka shkruar një artikull fill pas aneksimit të Krimes, i ka qëndruar teze që kërkohet një lloj finlandizimi i Ukrainës për të qetësuar Rusinë dhe kjo tezë ka qenë e përfshirë, kjo opsion edhe në marrëveshjet e Minskut që janë negociuar ndërmjet Gjermanisë, Francës, Rusisë edhe Ukrainës, pra që kërkohet me qëllim që të restaurohet një lloj ekuilibri i mbështetur jo në satisfaksion, por në disatisfaksion, se gjithmonë ekuilibrat nuk ju japin kënaqësi dyja palëve, por një lloj pakënaqësie, ekuilibri, balancash, me qëllim që të vendoset një lloj status quo-je, pra Rusia të jetë disi e qetë që me një Ukrainë jo anëtare të NATO-s, kërcënimi sipas pikpamjes ruse i Shteteve Bashkuara nuk ka ardhur totalisht tek portat e saj. Pra ky është opsioni i Kissingerit, por elita politike ukrainë. Kemi një ndërprerje, siç e kishim edhe më herët, faktikisht për shkak të cilësisë së dobët të internetit. Jemi duke folur me studiuesin Dritan Hoti për situatën në Ukrainë. Po, zoti Hoti. Po, pra, por elita aktuale Ukraina se dyshon në një ripërtërirje literale, pra pik për pik të marrëveshjes Minskut, pasi ata mendojnë që do të jetë një marrëveshje disi ndryshe, e cila do të bazohet më shumë në përftimet e
e optikës këndvështrimit që ka Rusia, çfarë janë, shumë po flasin për marrëveshjet e Minskut. Çfarë janë ai kuadër? Neutraliteti i Ukrainës, pra atë që e përmendët finlandizimi, janë një autonomi shumë e qëndësishme e zgjeruar e komunitetit e hapësirave rusofone brenda Ukrainës dhe disa marrëveshje ekonomike që janë nën produkte të saj, po dy janë elementet kryesore dhe ruajtja e sovranitetit të Ukrainës. E para, neutraliteti i Ukrainës, një lloj finlandizimi për sa i përket raporteve të saj me NATO-n dhe me Rusinë, një autonomi e qëndësishme e komunitetit hapësirës rusofone, si dhe garancia e dhënë për ruajtjen pranimin e sovranitetit të Ukrainës. To janë tre shtyllat kryesore të kësaj marrëveshje, e cila ngelet duket si opsioni vetëm diplomatik për të çmangur një agresion ushtarak nga anë e Rusisë. Qartë, zoti Hoti, Ukraina kërkon të shohë nga perëndimi, ose më sakt nga lidhjet euroatlantike, ka një elitë politike, le të themi, që kërkon të bëjë një gjë të tillë, ndoshta një shumicë popullsie që kërkon reforma të forta antikorrupsion kundër oligarkisë apo kundër korrupsionit, dhe si themi, qendra e perëndimit, fuqia më e madhe perëndimore janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse amerikanët nuk çojnë trupa në Ukrainë, por i thon tashmë që dëgjoj, përballoj vetëm Rusin në qofse hynë dhe pushton. Pra, do të marrin sferën e vetë, por trupa nuk qonë atje. Shiko, ata ka nisur pajisje dhe armatime shumë të avancuara, të një teknologjie shumë të avancuar në lidhje me një, që kanë bënë me një rezistencë mundshme nga anë ushtrisë dhe formatëve ushtarake të Ukrajines. E dyta, Shtetet Bashkuara, në përmjet presidentit Biden, sekretari shtetit dhe drejtusit të Pentagonit kanë garantuar paprekshmërinë e tërësisë së vendeve të NATO-s, pra mbështetur në nenin 5 marrëveshjes së Atlantikut Veriut, pra të NATO-s. Kurse për Ukrainën do të thoshte një përfshirje drejt për drejt e Shtetet Bashkuara në një konflikt të cilën Rusia e shikon si një pjesë integrale të çështjes të saj kombëtare. Pra, nëse kemi pas një përkraje në nivelin e inteligjencës, të shërbimeve të sekrete, të asistencës ushtarake, të armatimeve, në planin diplomatik, strategjik të Shteteve Bashkuara, ata nuk e shohin të arsyeshme që të involvohen drejt për drejt në një konflikt armatosur, pra brenda territorit të Ukrainës, por po presin opsionet dhe vendimarjet e presidentit Putin, të cilat me sa duket janë shumë të vështira dhe këtë radhë kanë sikur e kanë futur atë, pra në një lloj qerthulli, pra në një lloj kurthi. Nuk do të kemi një prani ushtarake amerikane, pra një konfrontim ushtarak të Shteteve Bashkuara me Rusin, që mund të merrte për masat edhe një lufte botërore, por do të kemi reagim në përmjek sankcioneve jashtëzakonisht ekstreme nga anë Shteteve Bashkuara për kundrejt Rusis, sankcione që Rusia nuk i ka njohur për gjatë historisë së saj, po e quajmë që nga kohë e bashkimi sovjetik të 80-90 vjeçare, ose historisë së Rusisë së pas luftës së sotme. Por, një sulm i Rusisë mbi Ukrainën, që mund të jetë një sulm mbi tërësinë e territorit të Ukrainës, mund të krijojë disa, dhe të ushqej inkurajime dhe nga superpuqjet tjera si që është Kina, e cila mund të shofë dhe opcionin që çështje Tajvanit mund të zidhej në përmjet një sulmi ushtarak, dhe atere do të mbërini me të vërtet në një qakordim total ndërkomtar, pasi këtë radhë kam përshtype një Shtetet Bashkuara do të kishin reaguar ndryshe. Sa i përket këti skenari në rast se kemi rastin e Ukrajinës dhe Rusia hynë në Ukrajinë, çfarë ndodhë më pas me Balkanin, si e shihni situatën balkanike? Në Balkan nuk do të ketë, kam përshtypjen fuqit e mëdha, në Balkan veprojmë në përmjet duke unë bështetur në atë që quhet ndërthonjza, në klientel në atyre, pra në shtetet që ndohen në një influencën e tyre. Mund kemi një loj ashpërsimi, mund të përqohen në mënyrë më të drejt për drejt, më të ashpër rivalitetet geopolitike, dhe këtu e kam fjallën për sjelljen e Serbisë ose asaj që quhet bota serbe në thonjza, por nuk do të kemi një përballje ose përplasje ushtarake pra ndërmjet superfuqive ose superfuqive në Evropën juglindore. As një sulm rus në Bullgari dhe në Ukrainë, as edhe një përballje përplasje ushtarake, por do të ketë një
rritje të tensioneve dhe të agresivitetit të rivaliteteve geopolitike të cilat ne po i shohim në një rritje progresive prej një dekade në rajonin tonë. E qartë. Zoti Hoti, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe le të urojmë që nuk do të ketë luftë faktikisht. Edhe ne besojmë që nuk do të ketë luftë dhe do të rezultojë një bluf i madh i presidentit Putin. Le të urojmë që të ketë diplomaci më mirë se sa blofe nga njëra apo tjetra palë. Këtë do të uroja unë. Unë të përshëndes dhe të falenderoj për këtë hapësirë interviste. Faleminderit dhe ju dhe një fundjavë të këndshme. Gjithashtu. Zonja dhe zotrinj, ishim në këtë hapësirë interviste me zotin Dritan Hoti, studiues i marrëdhënieve ndërkombëtare, me cilin u ndalëm tek tensionet mes Rusisë dhe Ukrainës. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, miru pafshim.